A dini që përmes kamerës, telefonit edhe mikrofonit mujnë mi ju ndëgju edhe mi ju pa krejt çka bani? Tash mi ja qit naj minel apo diçka kamerës ose mikrofonit është e palogjikshme. Tash unë ju kallzoj ku muni mi nal krejt që mos me mujt mo mi ju pa as mi ju ndëgju. Unë qes video të mira, kështu që ban ma follow nëse nuk don video të mia me t'ik asnjëherë. Këqyre videon. Ta shkoni te menu, setting, Einstellung, edhe shkojnë atë poshtë në foto që to apps. Te apps e shtypmi qëto, edhe shkojmë tash për shembull te një që AliExpress për shembull, shkojmë qëto, kamerën qëto, do të m'ja nal më njëherë pa tjetër. Ta shkojmë të naj tjetër, shkojmë të një për shembull që Instagram. Ja nal mi kamerën edhe mikrofonin më njëherë. Këto i lëshojna vetëm nëse hina në mik atje në Instagram, na vyn edhe i lëshojna. Pse mi alon gjithë ka? Kthehemi të naj tjetër, edhe këtu për shembull shkojmë kudo. Që për shembull që tu Pay. Ky s'paska. Krejt i hini rend që tu, kush ka kamerë edhe mikrofon, nalni krejt. Çdo njonës nalja, nëse të vynë për shembull, që aty për që aty, kur e ki naj app që do me bo diçka si Instagram ose Messenger, ja lëshon më njëherë që aty për që aty edhe ja nala pet. Në qofë se ja len shoot non-stop, krejt ta appa që i kanë bo, krejt ta janë hakera, bojnë çdo.